më shumë. Nuk. Po, i ka të rek, po, edhe Soni më ka votu. Qaj ku bëhë unë se mura. Nuk isha grupi. Po, bro. Ishe ti? Ju ishi, unë i kisha vetëm 3 vota, i bjen 5 vota nga ju kur i keni shku të dyta. Po, nga 6 ishin me. Vetëm ti s'më ke votu, o vlla, në që ata të pyta, veç ti, se veç ti më kallzë drejt, tjerë s'guzojshin. Vërtet, vetëm unë. Vetëm ti, o vlla, Soni është nër çadrën e Ilirit. Ato kuptoj, o vlla. O pasha zoti po, o vlla. Hajt ti. Ajo i shpëton me vi, Soni edhe Visi e kanë lojën e njëjtë, bro. Po, edhe më pëlqej, edhe une. Po, qaj e kum bo une? Për pjesën e... Qaj e kum bo une? Si ke bo gjë, po s'ka Po i ka thonë Iliri. S'ka najtë më bet, nuk ka najtë më bet. Qysh s'kan më Soni me mu e Visi, më rekom nejtë shumë, Po ka rezi tash, s'ke mo, me gjithë, janë goca, gocat. O, e di, unë e qa ndodh këtë o, bro, besoj e bojaket. S'ta thom kod. Kod më futën e mu kështu, direkt nominim, ta kisha pa dhe unë kush do votoshin. Rrezik gjithë kohë, vetëm ne dy do ishim. B, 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 b. Po ato dojnë se të rritë, bro, na jena ma pak ma fresh, apo di. Po. Ashtu dojnë. Ku e gjetë atë, më? Ku e gjetë kunjën? Aty, te e dyta. E ka pas më shef njëna që u dalë. Zemra ime ajo. Që është pak o i vëni? Se e dëshpru shumë. Unë e të paktën kum shti me qesh. Le, le, të drejtë ka mu dëshpëru se, a këna të prujqit. O, do knaqna nesër e pas nesër, të dashur shikues. Burde, burde, të dy ditë, të dy nete janë. Këto dy ditë janë. Shtoni ta duhet me i... Pa më luaj njeri, ja, po. Ju ruajmë kur të na ikin dritat. Jo, se duhet me ruajt seriozisht se na po. Se na ikin dritat. Hajde rrim pak të. Hajde, hajde, bujo. Hajde, shpirt. Hajde, bujo, se erdha t'ju shpëtoj. Ti marr ty hejterat edhe mos u s'morrat e pleshtat. Do me orë babastar sot. Do të si kemi shok. Po, si jeni, që statusi keni? Po, tani për tani... Complicated? Jo, nuk është complicated. Jo, jam duke u ndarë me tim shoq në proces divorci. Jetojmë të dy në një shtëpi. Po. Se kemi një djalë të përbashkët edhe... Zoti e rujt. Faleminderit. Edhe përpiqemi që të ketë një atmosferë sa më të paqtë edhe... Shumë, po, 4 vjeç bën korrik. Sa po ka mush 4 Po, zemra. Hajde, edhe 100. Zoti e rujt dytë. Faleminderit. Se ka emrin? Amon. Amon, fara më i mirë. Po, faleminderit. Interesant. Unë ja kam gjetë. Po rime, e nga të erdhi? Po se erdhi... Po erdhi e para se unë e përdor shumë Amon, në jargon, në jargonin e Tiranës, themi gjithmonë Amon. Amon, jo kështu, Amon të bosha. Qyshe të edhe të Tirana. Amon, po. Që do me thënë Aman, ose që është një lloj lutje që vjen nga Amen. Po, amen, Ose amin, e kupton? Por që të gjitha këto derivojnë nga Amon Raja, që ka qenë një perandor mbret, Shumë i veçantë gjak. Edhe faleminderit, edhe mua më pëlqen shumë. Arrim pak për jashtë, edhe është shumë shumë. Amon Kreutz. Edhe Amoni është shumë interesant si fëmijë. Është autik. Ka dhe dhe. Por... Në thonë drejtën... Mua më ka shërbyer shumë që të kuptoj shumë gjëra që njerëzit bëjnë gabim në raport me fëmijët autik. Se unë kam trajtu Amonin gjithmonë si njeri normal. Dhe ai ka shumë ka përparuar shumë në mënyrë kështu... Shumë halal të qoftë. Të pabesueshme. Dëgjon komandat, është shumë komunikativ, shumë i zgjuar, kam mësuar numrat, kam mësuar. Është me vërtet betohem edhe më bëhet shumë qejfi sepse kam parë që me qasjen e duhur Mundesh me Fëmijët të spektrit autik. Po, edhe pse është mund të trajtohen, mund të bëhen shumë normale, kupton? Dhe i vetmja pengesë që ka Amoni tani është e folura, që e ka akoma ato si defekt, po unë e shoh që ai përpiqet edhe po rregullon. Dhe fakti që ne jemi që ai është dy gjuhësh ndikon pak, sepse unë i flas shqip, Kristiani gjermanisht. Po. Po. Unë kom jetu në Gjermani. Po? Po. Unë në Gjermani jetoj. Për i me, në cili vend? Ku ke jetuar ti, Ravensburg. Unë kam jetuar në Mynih. Kam qenë, po. Unë kam jetuar në Mynih. Jam tifoz i Bayernit. Edhe unë. Edhe dhe. Shumë, unë vdes për Bayernin. Po që kur ranë, që kur ranë, kështu, që kur ra cilësia e lojtarëve e këtyre, ma kanë Po sivjet do e fitojmë Champions League. Po, inshallah. Po, unë jam kështu me Bayern, bile aq shumë i shifja ndeshjet, sa që isha edhe kështu, komentoja ndeshjet, bëja Po tash i din lojtarët? Apo s'ke Jo, pas vakt, se ke qenë me pushime që Nuk i kam pak të të rritë. Po. Jo, se ka ndryshu shumë çik jeta ime tashi. Po, s'ke fare. Hajde gëzuar. Hajde, faleminderit, faleminderit. Po çuni jo, edhe ti ke një çun duket. Dy i kam unë. Të të rrajnë. Po, Diori Rio, jam binjak, edhe goca është e para, Elodi. Ah, sa Kam tre unë. Tre? Po. Po sa vjeç je ti? 33. Mosha Krishit. Ah, mosha Muhammedit. Mosha më e mira. Profetat. Isa, i thojnë ana. Po 33, aty, aty ringjall njeriu, po, aty fiks, te e vjetra. Po, po, Kom pas nevojë për këtë fjalë. Dhe jeton njeriu në dimensionin e pestë. O, Zot, faleminderit që ma çove zhapin. O, Zot. Nuk pi dot. Je me antibiotik, besoj. Jo, s'jam me antibiotik, po nuk pi. Unë jam me antibiotik, por gjithsesi po pi se një eksperiment në jetë nuk bën keq. Nuk bën keq. Kemi provuar shumë eksperimentesh. Dhe kemi mbijetuar. Edhe këtë, me antibiotikun me verë, do ta mbijetojmë edhe këtë. Ai të dha antibiotiku, drogë legale. Aga më thërrit. Ta shoh mirë te ajo dhoma. Valixhet zemra. Lavanderia është në fund. Valixhet s'na kanë ardhur akoma. Pas cigare s'na kanë ardhur. Do na marrë me cigare? Do jeni kaq zemërmira? Katër cigare duhet kemi. Gjithmonë si mas sjelljes, Po kur të na sjellin cigaret? Kur të na sjellin cigaret? Alloj se po ta qatë paketën se ma kish marrë dikush, e do e zbuloj kush deri nesër. Se këtu vidhen cigare, ë, do fillojmë të djegim bar pastaj. Do kashtën e lopës. E, na e pina dhe po i në erë. Jo për gjë, po mund të porosisim të gjëra me dron, ë? Na vjen dhe naj dron pa pritur. Naj dron me mjekën. Vjen shpesh Tiranë, Bujo? Unë jetoj tash Zhak këtu. Jeton këtu? Se unë pej kohës 2016 me Getina, me Xhunglën. Xhungla ka pas, ndoshta të kujtohet, shpinë e ka pas në bllok aty, e ka pas të një vend. A unë rrisha shumë se më ka pas shumë për zemër. Me Xhunglën nuk kam atë raportin Po. konfidencial që kam me çunat e tjerë. Po, Okej, kam po. taku gjithmonë, ka qëlluar. Po, se ai me kam takuar, Getin janë... Po. E, me thonë drejt, unë e Geti kina vazhdu këtej pak ma shumë Po. me jetesën. Unë tash i bëj eventet amapiano from G's to Gents, evente afrikane. Oh, sa Po, unë i kom bukur, sjellë me zi po Shqipëri, pres që të ka- luash çik muzikë. Kur do, Po. po pse s'bëjmë këtu naj party? E kisha i natë, mi sollën pak ca muzika, kur i në fillim, Po. ma bënën qefin, bona DJ, po ndoshta prap, inshallah. Po mund ta bëjmë Mi kështu. sjellin edhe afrikan. Porosisim, porosisim playlistën kështu. Po, edhe këtë teorikisht. shon agaj Po, muzikë ne- qatë ditës. Na lëshoj agaj Kam edhe muzikën. set, e, ko, Shumë bukur. pëlqejnë afrikana, Po, shumë më pëlqen Është pozitive. Shumë. Afrobeat më pëlqen shumë. Qaj, Afrobeat. Po, Fela Kuti më pëlqen shumë. E ama, e, po, E edhe një Fela Kuti? Po, qysh se Ah, një, Fela na Kuti, vrave, pa. na vrave, llafi jemi, na vrave. I love you. Edhe maman e vetë, di maman e Fela Kutit që ka qenë revolucionare, ka qenë e papame, ka qenë një nga personalitetet më të famshme. Po Fela Kutin e kum gju, po. Po, edhe mamaja Fela Kutit ka qenë me Nelson Mandelën, kanë qenë kështu aktivist kundër apartheidit, kanë Kundër qenë revolucionit, pa kanë qenë lidhje. të, të papam, edhe ajo është një figurë shumë shumë e shquar në si, politikë. është gjallë alo, apo e kanë Ja, vra, ja, e ja, kanë Fela hek? Kuti vdiq nga sida, Po, kurse mamaja vet jo, ka, e kanë vrarë, më duket. po, po, i vrajnë Si me këta, mend, si Michael po, Jacksonin po, e i këta, ra. Po Fela Kuti si më thënë ka se... Që në rejtë dhe të valixhe. Ua, valixhet e mia janë ato? Jo, prit, s'kanë ardhë gjitha. Ama, ma, me vërtet. Ore, po... Ua, Visi, ti po i merr valixhet e mia? Po ti qeke mish! I rrugë bo, më rregull. Ua, i papam. Jo, prit, janë të gjitha të miat. Kjo s'është e imja e. Këto dy janë tuajat, ke tjera prapë atje. Shko Kjo me. s'është e imja, është Jo, pra Kostanës. kjo është ase. Që ti merrve të dyja ka një. Tashi, kjo është e imja. E ke kap? Po, shumë faleminderit i papam. Edhe kjo është e imja. Tashi unë kam edhe 8 të E, tjera. 8 valixhe. S'kena benzin me marrë dhe makinën e rojës aty. Mora kastile që të fillojmë të ndrohemi një 600 herë në ditë, e kupton? Mu merë dhe mas 4 ditësh, faktikisht. Hajde, Nri, ma trego njëra atë krep. E kënda me. Tash i hulli syje, se nosha... Do të them një llaf. Jo, do të them një llaf. Marrëdhënia ime me ty s'ka më ndryshu. As mren, as jashtë. Për në minim, më desh me dhënë dy emra dhe ashtu e menova. E po mirë, a mund është që ato me thonë, e, që ato Të të shoh pare, është ti. Marrëdhënia me mu, po të ndryshoj, ke drejt me fol. Rregull? Po, jo, në qëre, kundër s'kom, veç menova se kanë ndiku shumë ata. Edhe që Sa ata, ti se unë un kom pas konfliktet e mia me ato. Unë kom hy vetëm vlla dhe dal vetëm. e masi ma the kështu të kërkoj folje. Jo, s'ka gjë. Edhe nuk... Ndryshoj marrëdhënia jonë. Jo, jo. Drejt me fol. U kry, jo, jo, kur njët. As tu me hup, as këtu, as jashtë. Se mu kur më kam pyet, kush është djali më i miri që e ke respektu edhe ke Edhe unë kam tonë, nashta më ka edhe unë dhimë. kam fol që kam nipër. Na, po, prit. Okej? Hajde veç rrim pak këto. Unë e kam qef, unë kur më pyetën ato te tekilat, kush është djali që ki qef me pas raportin mrena dhe jashtë, gjithmonë me zgjat je ti Vis Pupa. Edhe veç unë e unë vlerësoj. ndjeva dhe Unë e vlerësoj. E mas e erdhe më më folë edhe ti qështo, po më vjen mirë. Unë e vlerësoj, unë ato, unë dy veta do jepsha. Po, po, u kry. Dhe thash Po, jeni Je jeni shumë dy real që jeni tash. domethënë që ju njoh më pak se sa atjerë që i njoh U më shumë. kry. Kur të ndroj marrëdhënia ime me ty, atëherë ke drejt për më thënë. Po, u kry. Rregull? Kështu që jena në rregull. A jena në rregull? absolutisht, unë A jena në rregull tonë, unë kam qef edhe mrena edhe jashtë me kon Absolutisht, njëjtë. absolutisht. Për mu je për i me ma favorit. Absolutisht. Po nashta edhe unë e ndjeva se Jo, jo, unë jam unë e kom rregull. thonë për ty. Jena- Veç për qëta e kish- e kisha. Edhe unë s'kam nevojë me bërë gjëra se gjërat janë domethënë. Po, po kështu si burrat, Unë kam thënë me kështu mu, si me burr. mu, me mu, Po. është tregu korrekt dhe s'kam asnjë lloj problemi, asnjë lloj gjoje. E, okej. Ashtu. Unë e qato se Kur një. dash jashtë, disha gjanat edhe unë Jo, disha. u kry Me të mu je tregu Edhe korrekt, unë s'kam asnjë qashtu, problem me ty. unë është me po jashtë e problem me mrena ty, kur asnjë përkon problem kom me ty. thonë. U kry, ta o zemrën, u kry me smi edhe ti. Done. Në jalla e korë. As bujaken. Ja, zemrën. Po ti miri ti. O, Henry. Të shi, ne. Po, është krevati bosh. E, Ai ke... Menoje, menoje se s'bën me. Të shi, këto... Unë kom enët me la, për shembull. Ti Këto, jo, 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 këto do i lajmë gjithë neve, se këto janë për për nesër, gjithë. do të dorëzojnë gjitha. Këto Po mirë, tash më fal, ç'a bëhet me ushqimin? Paketohet, ta mbajmë këtu? Paketohet, do. Ja, pa fetojmë edhe fusim po, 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 Jena në një po, jo. Okej, unë po merrem me paketimin e ushqimit atëherë edhe me ngritjen e tavolinës. Si se sa keni ardhur sonte? Dhe se sa ke ardhë, Zhak, të respektojmë ne. S'keni nevojë. Me sa kontrabanda është. Ka dha dy cigare, tre cigare një dasoni. Kontraband, sikur më dha drogë. Po, sonte s'kemi bërë. Tash kur filloi nga droga edhe kjo. Ne të heqim një Drogë legale është edhe ajo. Drogë legale është edhe cigarja. Po. Kujdes se e ka gjakun e ëmbël ky çuni këtu. Ç'keti me gjakun e tjetrit, o dha, ti shit gjakun tënd ta ëmbëlsosh një çik se e ke e ke shumë e hidhur. Dole, ti dole, te vjerra, te buru, po s'ka për gjakun e E çunit. pra, Është u mrena, pse pse preke? Ka, ka, ka. Ka, ka punu, ka punu doktor 24 vjetë. Jo, jo. Për dy. O strateg i bastores, e din kush ka me dojë. Ju aq muhabeti. Zhak, më shikon sy. Mos u bë xhelos që tani drejt, Jo, kapi jo, një herë më shikon- Morenon, më shikon pastaj. Pa e kapur peshkatari, u bë xhelos peshkatari. Se kanë ardhur shumë peshkatarë aty në gjithë. E, di ma të bukurën, jam peshkaqen. E, shi, shi me... Po pra, po të shikoj, hajde. Pse, s'ka më këtu? Ja, ka rriqi këtu. Në drejt, ti ishe marrë te grupi jonë, hajde, do kalosh test. Këtë test. Komision, tash do jem unë në juri, jo ti. Pa, pa diskutim, okej. Shpresoj mos ta ngri unë. Ti gishtin e zhduke më, e fute, se ku e fute sot, a the e kam futur gishtin diku. Sot, e kishe Jo, futur. jo, se kisha për veten. Ah, okej, më në rregull. Nuk e kisha për veten. Përse ngele pa gisht? Nuk e kisha. Nuk nuk e kisha për veten. Nuk- Jo. Kur flasim, gjëja më e bukur është ti kapim gjërat njëri tjetrit. Po. Më shikon në sy. Po. Jam i bindur, jam i bindur që do kënaqesh me bujarin dhe muhabeti do ju hahet shumë. Po pse nuk bindesh ti për shumë? Pse nuk manifeston që unë të kënaqem me ty dhe muhabetit na hahet Se ne po- të dy? Se po të shikoja në një në një mood, në një mood të jashtëzakonshëm me bujarin. Po mirë, ç'ke ti me bujarin? Po pra, Mbaj e mend- shpëtova mbaj- bujarin domethënë nga eliminimi. Mos ke frikë nga unë nesër, se s'bëj asgjë me zhepin. Ah, e Ore, unë shpëtova po të vlerësoj. bujarin. Se po të vlerësoj se po të dedikoj. Po pse të pse pse e ftuarën votove? Pse e mbrëmjes. votove bujon? Se e kam shpirt. E du Kush fort. të rref të do, e ke parasysh ato shme. Kush të rref Po të ma, do? ma beso këtë gjë edhe mos e harro. Jo, nuk Në e qoftë se nuk i do kuptoheni shumë qartë njëri me tjetrin. Po ne të dy? Do kuptojmë Le apo? t'ja lejmë kohës. Kur do hedhësh karrinë? Le t'ja lejmë kohës. Prit se sa ke ardhë. Po, sa ka ardhë, tash i hekuri Ua, na rrifet sa treme me- është i na nxehtë. treme me- Ta lëmë hekurin të ftohet. Okej, okej. Erdha, erdha se e di që... Hajde i karremin. Po ti je mërzitur me mua, ma. Unë me ty Ku ta gjej unë? Për çfarë mërzitur? të vogël fare. Sepse kur u takuam pyeta si është mami edhe më bëre skip. edhe Nuk e the, kam dëgju fare. Moza. Më Thash, po kjo ç'pati, unë e pyeta për mami. Më Thash, fal, kur po nuk e bënim kam xhiro, dëgju nga fare njëherë të duhet i- betohem. i Si është përtasësh mami? gjërat Më në fal, Po, për atë zemër. zot, pyeta. Ja, të betohem, se Si kam është- dëgjuar si është fare mami? shpirtin Opa, tim. erdhi drejt Si ushtrisë. është mami? Shumë mirë është. Të fala ke. Të kërkoj shumë ndjesë, nuk e kam dëgju fare. Jo, ngela kështu si Se banane. me thash, si po ç'e i prisja thash? të takoja Mozën, se më kishte marrë shumë malli. Këtu do ta E, kesh pra, në shpirt. do ta Thjesht më kishte marrë malli ta takoj. 24 në 7 do ta kesh këtu Do kënaqesh. dhe do ta lëm ty të tërën sepse ne ne Kam na ka parë që jeni kënaqur na ka shumë. ardhur këtu. E dua e marr, unë s'ka problem. Mere më shpirt Po, edhe dhe e bëje, marr, dhe e bëje marr. edhe, ku ti u Ma pastërma bëje, çfarë duash ti? Mere, nuk Unë i urrej koreografit, sidomos kur jam jashtë orarit. Jashtë, ja kam lënë, ja kam lënë sonit. Se është perfekte për këtë gjë. Zemra, Por, nëse, do të flas apo Po, je patjetër. shpërqendruar? Jo, jo, Po, thjesht po, isha e po, lutur nga me Soni. Sonin se Bujaka, Ua, bujaka, të përjashtuan direkte. Të reqe vëmendje, sjellje e pajishme. Kokacë me si Kujdes mikrofonin, bujaka. Kujdes mikrofonin. I pata thënë, i pata thënë Vanesës një fjalë. Po. Qa ka? Atë ja kam. Hajde yllit puthi çik se e më e mira. Mirë, më për zot. Thash se më dhe drogë dresh. I kam thënë Vanesës. unë- Je se me ty jam kënaq. Me ty jam kënaq. Thash kur filloi dhe kjo nga droga. Fal ty ne që më më kanë lëzdisur. Iko maroj, sepse vetëm iko. Kjo zo bë me pusht... Jo, a, ishte edhe tjetra që sa shu, ishte edhe tjetra që na thanë për mikrofonat, për kamerat, se kishit kamerat, se i keni këtu kamerat. Ku kena folë janë kamerat e unë? Si më ka i seriozisht. Dhe atë, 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 të ta thot Laliot një, një arsye pse që ti të qetësohesh, po më dëgjon me kujdes. Nuk, nuk është mirë që e them, se nuk, nuk i bëj mirë personit të fjalë. Do të them një detaj shumë interesant, po më dëgjon me kujdes. Ti do të dëgjojmë. Kur marum aty, Dy personat që erdhën se dojshin me e kthy ka i teke te Kilda, ishin Blerina dhe Sara. Tashti, që, që, të, që ta kuptosh edhe ti si e kam kuptu unë, qofsha unë i gabume, po unë po e them, unë po e lëshoj. Po. Duke e njoft Blerinën që e ka qefi gotë, ku Nuk e kam atë, e kam e Lirin. Lirin ai tha ata. Punën kamerave. Ju, jo, majtë, spot, jo. Spotlightin e ka përmend Blerinën. Jo, jo, i spotlightin, po, Liri tha, i keni kamerat këne, tha, pse i majtë atë të të kamerat? Ja, ma, ma. Po. Seriozisht e merr, po. seriozisht e merr. Po pse më tha në moment vulnerabël mu ku isha të pi? Mu s'e kam prit. Nuk e nuk e kam nuk e kam nigju. Se unë kisha. Nuk kam nigju. Aty kam qenë normalisht e kam nigju, po nuk më ka po përshtypje. Unë kisha ul gardën. Aty më kapin mu. Unë kisha ul gardën se u kalova shumë mirë me ty, edhe erdha isha po, i qeshur me dy njerëz që... Dakor, dakor, jam dakord me ty. Tash i vërtet, sinqerisht, tregoj sinqert me po, veten. Po. Ti e beson? Po më atë vazhdo më. Ta maroj, ta maroj. Pse s'më ke boti mu në gjë ti? Ta maroj. Vërtet, sinqerisht. Ti e beson E di? Se i përkthyri nga italishtja, a kupton? Sa mirë tash Zhaku është pa pa Nuk e di, filmuar me po, Zhaku, po, ku, dhe kemi tash? folur për botën tënde artistike. Po. Po pra, po se nuk E transmetohet. pa pa me hajtë pudi që të dua. Po ti. Meriton Soni për gjapim. Po e di unë se Meriton. Ne kemi E njoh Sonin. diskutuar. Unë kam punu me Zhaku, unë kam një super hit me Zhaku, unë kam një këngë tjetër që kemi punuar. Ti këndon? Dhe, jo, shkruan. shkruaj. Edhe këndoj Edhe kështu, këndoj. këndoj këngët e mia që si këndojnë këto të mirat. Qa note të vura? Censuro për shembull që se këndon Soni, e këndoj vetë. Qa note të vura kur nxore gishtin? Se den, den. Katër. Katër. Po si s'të vura? Surradi jo, Po sa si- kisha bërë sparkatën, po si po s'të vura vure mua njësh? katër. Po si s'të vura njësh? Po si Kishe vjet nxjerrë një gjë katër, tjetër. unë bëra sparkatën, ti më vure Si s'të vura katër. njësh? Që unë jam Kishe nxjerrë një gjë tjetër. Po nëntë më vuri dhe mua pastaj më ka vënë dhe 10 surrati vet, po e mban mend kur më ke vënë 10. Qofse ke merituar. Ore, ore njësh, edhe njësh do më kesh dhënë, po. Me një gjë tjetër. Jo, katër, katër më vura, unë bëra gjitha sparkat. Po, ore. Po kam qenë ke treshe. Kam qenë finale, po. Si Kam nuk qenë të me vura Elbanin. njësh, më kishe nxjerrë një gjë tjetër. Kam qenë Ke qenë e ikur ti, ishte në Itali. Vjesi. Ka qenë, më duket një vit mbasi ke qenë ti. Ke treshi kam qenë. Ku ke qenë ti, ke njëshi ke Unë qenë? kam qenë. Nëse. Ti ke qenë ke njëshi, apo jo? Ah. E nese, unë sparkatën do ta bëj prapë, se mund ta bëj akoma. Ashtu, ë? Ta gaj. Ballore apo përpara? Jo, vetëm kështu. Të përpara apo ballore? a? Jo, ballore Se janë nuk dy e bëj. tipe. Pra valizhe? Janë kjo Jo, atë anësorja, nuk e bëj. është edhe Vetëm, një vetëm këto. anësore. Atje ku ishe, po. Pra je e hapur te ankat, te tazi. Jam e hapur ku jam e hapur, që të bëj unë. Jam hapur pa vetëdije, s'ka qenë zgjedhja ime, se kam kërkuar vetë. Okej. Qa janë këto surpriza kështu? Dentali, një voucher. Kam më një gjë. Kemi ditë. Kemi. Ke qenë në lëvizje, Zhak, the? Kam qenë në Gjermani, Okej. E se pyeta në Gjermani dhe- jetoj. Po, e, e, e dëgjova që më the, po thoshe ti që kam qenë në lëvizje s'para kam. E pyeta dhe Kostanën. Ti na ke ndjek nëpërmjet rrjeteve, ë, ku di unë 24 orëshin, Prime, Jo, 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 24 orë s'u kam ndjek. Jo, jo, kam ndjek vetëm Reelsat. Okej. Prandaj Sepse këtu ka një, ka një problem që këtu 24 orëshi është tjetër gjë dhe çfarë Reelsat. nxirret për më u fut nëpër nëpër rrjete është E tjetër gjë. kuptoj, po. Dhe ndoshta domethënë duhet me Ha, e gjete? Unë nuk shoh për shumë, e di çfarë më vjen keq, që nuk shoh ti, për shembull, të shumë të, të nxjerrësh potencialin të gjithë artist. edhe mua Është shumë Jo, më jo, aktiv mund të jetë me gjëra të tjera, po po them tash ti potencialin spektakolar juve të gjithë. E keni E keni zero zemër, harruar. na kanë zonë spektaklin të tjerë zemër dhe unë po Kush ta pres ka zënë radhën. spektaklin ty, po priske radhën ti, merë mëre radhën veti aty. Vi bëre në skenë ti aty pa pyetur. Jam tip kështu që të të të, të Ose kërkoj nuk projektorët nxirret, me nuk zor. nxirret. Po për çfarë e bërë aktor ti një herë? Pas ke zgjedh profesion të gabuar. Kam 30 vjeç që e bëj aktorin, s'kam lënë me e bë këtu në zemrën ime, me bë aktorin dhe këtu pastaj Jo, që- që zemra. që ngeli. Jo, jo, ti aktorin mos e bëj, ti shijo jetën, se nuk nuk ju shoh të shijoni Po jetën. përpiqem, por nuk të lën. Nuk të lën, këto kam mendjen ke dallavere gjithë ditën dallavere. A, s'ka më dallavere, iku dallavere tash. Dallavere. Inshallah po vjen ti dhe po i davarit dallaveret dhe ndoshta dukemi dhe ne. Po, inshallah, unë dua që ju të dukeni. Dua që ju të dilni ke skena ime. Skenën vetëm për ju. Jo ke skena jote, me ke skena jonë. Ore ju s'keni tajare për skenë, për skenën tuaj, se nuk po e bëni. Ju vendizni zjarrin aty, ngroheni në zjarr. Kë do ishim nesër, kë do ishim pas nesër. Ma, bete kot. Okej. E dini ju, e keni harruar kush jeni, Pipa. E keni harruar kush jeni. Po, por unë e kam bërë vetë këtë zgjedhje. Po pse o zemër, pse? Unë e kam lënë aktorin ke dera. E sheh derën e madhe, e kam po. lënë aty. Po ti bëj njeriun me që shijon jetën, po as atë nuk po e shoh. Po bëj. Po Blerina e shijon Romiri jetën, si thua ti? Si dia fol, ja, unë si ja po kthej kurrizin. Si thua ti? Ti ti të tërë, duke shijon Romiri jetën. Po ti i qeke për sport, ë? O, po, po, me çantat e mia i shkreti ti. Atë e kemi kështu. Kryefermer. Kryefermer. Atë e kemi kryefermer. Po ti zemra po e shijon këtu jetën? Po. Me vuajtje po, po e shijon. Secili ka mënyrën e vet. Ti je gjithë kohës pissed off. Pastaj varet edhe çfarë quan ti shijim jete. Pse je pissed off gjithë kohës? Dëgjo. Një nit. Pse je pissed off gjithë kohës? Varet çfarë quan ti shijim jetës. Soni e kisha për ty këtë, ë? E di si është jeta këtu? Jo, jo, se kemi Ti je tu pastru bajga, po. e vjen dikush thotë erdhi zarfi. E kisha komplet. Fillon me zarfin. Sa mbaron zarfi, thotë po i fusi dush se vjen era qen. Sa futesh dush, thotë çohu se do bësh sfidë. Po prit po vllasis. Ua. Ne ngelëm vesh e zhvesh. Me vërtet? Do më kujtosh. Po mirë, atëherë, unë ta them si ta shijosh jetën. Je duke pastruar stallën? Mm. Të thonë, erdhi zarfi. Ua, zarfi, çfarë mrekullie. Pra, Ua, erdhi zarfi, erdhi pra, zarfi, pra, zarfi, zarfi. Unë duhet të aktroj, duhet të bëhem fake, që unë Jo. gëzova që erdhi zarfi. Jo. Unë kam një punë, kupton, duhet të mbaroj Po këtë mos e punë. merr punën seriozisht. A, ta lej punën, thua ti. Marrim dënim. Jo, bëje punën, po mos e merr seriozisht, merre si dëfrim. Shife atë, ça Po ha kjo lopë? Pse ha kjo lopë? Zemra ime, nuk më le zarfi. Ça janë këto zarfa me lek? Zarfa me lek vin. Zemra ime, për te isha kaq. Ke marrë shumë seriozisht vëlla. Jam dakord me ty. Ja pra. E kanë marrë shumë. Për te isha kaq se di ça ndodh kur lopa do të haj, nuk do t'ja di për zarf. Ore lopa ha aty ka plot kashtë aty për të ngrënë tallash, ça ha lopa? Lëre lopën. Do t'ja hedhësh ti. Po mirë zemra se kur nuk ofron gjë tjetër, aty pastaj do ngelesh, e kupton te ky cikli i mbyllur që top erdhi zarfi se ta më u bëre si ai si Josef Këja ke ke procesi. Që? Te Kafka. Oh. Që i vinin i sabotonin gjëra absurde gjithmonë planin. E kuptoj. Vari bidonat zarfit, erdhi zarfi, shumë bukur. Hajde, gjithë qejf te zarfi. Mënyrë, mënyrë është edhe kjo vari bidonat, unë unë s'e bëj dot, se s'ja var dot bidonat. Hajde, nga nesër fillon program Do- para dite si kontesha dhe kontër, Do më kujtosh. në drekë si sultanesha dhe sultenër. Do propozoheshe ti për krye fermere? Po. Jo infermiere, me fermere. Po, patjetër. Do propozoheshe. Pse jo? Unë kam shumë të bukur strategjitë e mia. Po, ti do thotë ti je krye fermere, do thotë ti je lidere të ndash punët, të po, organizosh punët. E bëj, pse Do jo? organizoj ushtrinë të të votoj. Po, bëje dhe unë do të tregoj si bëhet puna. Dakord. Si bëhet puna me qejf, ta shijosh punën. Fal që po ndërhyj. Ushtrinë e kujt? Ishte, u bëre dhe ti ushtar. Ushtrinë e U bëre dhe ti ushtar. U bëre ushtar. Të ka fut në lista ushtarëve. Fjala e parë që ka thënë, ka thënë Romiri dhe Visja në gjeneral nuk i prek dot. E po e kështu thot gjithmonë ai e diku Machiavelli kështu thot. Pa se ti e njeh më mirë. Jepu atë të tjerëve pushtetin e dukshëm, vetë rri në hije. Ti si gjeneral nuk duhet kishe ndërhyrë. E lash, vazhdo. A kupton çfarë po thot Zhaku? Zhaku po thot që ti si gjeneral Ti je ushtar, je bërë ushtar. Unë ushtar, ë? Po. Ushtria. E ke mendjen aty te zarfi, erdhi zarfi? Ushtari ka këtë mentalitet, erdhi zarfi, direkt e gatitur. Thuaj zarfit, fuck off, kam lopën këtu për pastruar. Jam shumë kureshtar si do ta drejtosh ti. Ja, bëje ti, bëri ushtarët në rreth. Direkt, direkt, direkt. Sa vota i kam, ty të kam, ty të kam, ty do më votosh mua për lider. Kam, kam 3 ditë kohë. E të drejtë, të konkurosh me mua ti për lider. Nuk e di, nëse kam kam tre. Shife, visin e kam, visi. Tani kam po- tre ditë po kohë. Po të po të më përzgjedhi mua. I robëruari, si kryefermier. I bëra një pyetje Zhaku. Ti do mu zgjedh të vrasë. Po, ti të bëj si Do të pëlqente të ishe kryefermier? Me qef. Me qef. Po. Me qef. Atëherë unë i thash. Jo, ma ha. Që po flet për ushtri, ë, kemi thënë. Gjithë ushtrinë time do ta kesh Ushtri, vot. e shpalli ushtarët. Kush e? Po, do. Po Sa hongre vis? Ti është të gdhe dhe je ke federata. Unë kom vit vetëm, do vdes vetëm. Ajde vetë kështë të E thot, e thot në sy. E thonë e të partizan. Ja, u thot sy. Jo. I që ka mene, unë dhe visi jemi gjeneral, nuk e di Po qa... ti ke federata, shtet mbeta dhe ti. Lek dhe ma ato korët. Unë dhe visi jemi gjeneral, por jemi, jemi ushtar. Që të ka lënë korët. Jo, akoma. Po Sema, po ti, zemra do votosh për mua që të shpallem kryefermiere. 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 Allah, As bëj ja, fjalë e kam. Shë sa vota, sa vota kam që ditën e parë që erdha. Që do? Automatikisht. Qa do me thënë kjo? Automatikisht Qa do me thënë kjo? Atë do ta shoh. U vu te, te zona ushtrisë, që po të voton. Se ta gjejmë. Automatikisht i bjen kështu. Kosana është shtet më vete, nuk Shtet më vete dhe më Ana? voton si aleancë, jo si ushtar. A- Ana, e? Apo Kostana, Kostana. Të duash, ti të duash. A them Tana se Soni, kam shumë edhe qejf. Sonin e kam votën e Sonit, besoj se cigaret ja mora, edhe zemrën ja kam marrë. Kostana, me fjalë Unë kam kos. shumë të Po, keq. shumë bukur, hajde bëjmë ty një herë, pastaj Po, mua. Unë kam shumë të keq dhe prandaj s'po më votojnë. Pse e ke shumë keq? E kam shumë disiplinor dhe këta nuk duan asnjëri. As fëmijët 5 vjeç nuk Pse kanë. më zemra? Po pse e tregon strategjinë? Po duhet të gjitha tregojmë ça ofrojmë. Për qa sundo fito? Bëj fushat, bëj fushat dhe inshallah. po Okej, bëjmë fushat gjithë. Shumë e bukur kjo ideja, Romir. Bravo, kjo është Romiri që duam. Hajde bëjmë gjithë fushat. Ku e ke verën? Do bëjmë të gjithë fushat, okej? Unë do të votoj. Po ti nuk do bësh fushat vetë? Shi sa vota mblodha ditën e parë, ëh? Edhe unë tetë edhe tetë direkt. Ka, ka, një dy ditë. Kjo është për ty, dhuratë nga unë. Ua, e kapa dhe.